Blet rritë si Shabani Strefi nga njësia maqelar Dibër prej 18 vitesh meret me bletari, një pasion ky që vjon e përforcohet nga viti në vit. Ndonë se është i kënaqur me këtë zanat, Shabani thot se ky vit nuk ka qenë i mbar për bletarin për arsye se pranvera erdhi me lagështi dhe me temperatura shumë të ulta. Deri në fund të muajit qershor, moti ka qenë i paqëndrueshëm, ndaj dhe prodhimi këtë vit ka qenë me rendiment 50% më të ulët. Sikur mos të mjaftonte moti i pafavorshëm, bletari i Strefi thotë se këtë vit nuk ka marrë asnjë lekshin për koshere, si subvencion nga shteti, pasi këto fonde nuk u pezulluan. Tre koshere, dëbët pa pranvera mbajti lekshtin, bashkë rriku cilë prap thacina, edhe prodhimi ka qenë i dëbët. Ka pas për lasë mjaftush. Më bëllaj thuj gjithë për gjithë. Marë mishë problem për këtët mishë, si mjetë së në erdi rava, si duhet. Po jemi interesu. Qatë tonë s'ka nardë, s'ka nardë, dyrë në gjashtë dhëhet. A i shoku pra ndi këti, se a i ka në binë qinë kosha si mjetë. Dyrë sa të këmësi. Dyrë i kur së mundën ma. A shtetë e këtu e kimi Macedoninë mërburë. Se marrin shumë shpërbim, me thënë drejtën. Atë ka, është një fshatari jo, një preklëpsisti që është atje. Edo është i knaqën. To i dhe të mishët që më najapin për koshë dhe atë. Si mjetë sugara me ndjala. Nuk bëtë qalë që marrë më shumë. Tëra tre viteve. Të sakt nuk e di, për mbizet copë. Nuk e di që asë mundi ra. Nuk e di që asë mundi tje, për... Mas që e këtë dëmtimi. Jo, zbatë qalë. Shabani Strefi kërkon nga instancat përkatëse që t'i kushtojnë më shumë vëmendje bletëritësve, pasi zona e Dibrës, thot ai, është vendi i favorshëm për zhvillimin e bletarisë me një prodhim të një cilësie të lartë dhe mjaft kurativ të mjaltit.